Është siguruar dosja e plotë e operacionit Ura, ku jepet një panoramë më e qartë se si funksiononte grupi kriminal dhe nëndarjet e tij. Në një rast u tentua të trafikojë kokainë nga Peruja në valixhet e trupave diplomatik, ndërsa në Rotterdam u kap një sasi prej 2.2 tonësh drog. Zbardhen episodet e tjera në dosjen e plotë të SPAK për grupin e Durrësit të drejtuar nga Elvis Doçi, i njohur si Visi i Pojos, i cili i shpëtoi arrestimin gjatë operacionit Ura në bashkëpunim me antimafian e Barit. Në bisedat e zbardhura në Sky CC, rezulton se grupi u investua me veprime konkrete për të trafikuar drogë edhe me valixhet e disa personave me pasaportë diplomatike që në korrik të vitit 2020 ishin me shërbim në Lima, Nicaragua dhe Guatemala. Nga hetimet, por edhe fotot që shkëmbenin në chatin e enkriptuar, rezulton se anëtarët e grupit kishin informacion mbi numrat e kontejnerëve, kompanitë që i transportonin, anijet ku ishin ngarkuar, si dhe datat e nisjes dhe mbërritjes. Në një rast janë paguar $500,000 amerikan për sigurimin e 500 kg kokainë në Guayaquil të Ekuadorit që do të trafikoheshin në Evropë. Parat janë kaluar nëpërmjet sistemit informal të njohur Hawala, që është një metodë e transferimit të parave pa lëvizur në të vërtetë të holla fizike. Po ashtu, janë zbardhur edhe episodet e dërgimit të parave me autobus në Shqipëri, ku shumat variojnë nga €42.000 deri në €280.000 në 10 episode me një total prej 4 milion eurosh. Elvis Doçi, në bashkëpunim me persona të tjerë të paidentifikuar deri më tani, dyshohet nga SPAK edhe për trafikimin e një sasie prej 2.2 tonësh kokainë sekuestruar në Rotterdam të Holandës.